Jeni duke ndjekur ekranin kombëtar të lajmit Klan News, mirë se erdhët në këtë transmetim të drejt për drejt për të njohur me zhvillimet më të rëndësishme të kësaj fundjave. Me mua Besar Djacaj në vazhdim, ju ftoj të ndiqni. Ministri Edi Rama takim të dielën në Selanik me rreth 2500 shqiptar, aktiviteti zhvillohet në të njëjtin format me atë që u mbajt në New York. Mbi 3 orë gazetarët e TV Klan dhe A2CNN nuk u lejuan të kalojnë në kapshtic. Makina e përdorur nga atentatorët në vrasjen e trefisht në Shkodër rezulton të jetë vjedhur në Durrës, po kryen hetime nëse autorët e vjedhjes kanë pasur lidhje me ata të vrasjes. Qytetarë dhe përfaqësues të Partisë Demokratike marshin protest në Shkodër për krimin. OSHE mohon të ketë rritje të çmimit të energjisë elektrike për furat e bukës, thotë se rritja e çmimit të bukës nga ndonjë subjekt është abuzim. Ky institucion deklaron se diferencim ka vetëm për disa fura buke, të cilat janë edhe pasticeri dhe bar kafe. Italia do të rinisë të hënë në operacionin për dërgimin në Shqipëri të emigrantëve të paligjshëm të kapur në Mesdhe. Transporti i tyre do të bëhet sërish me anijen Libra në portin e Shëngjinit dhe më pas do të akomodohen në Gjatër. Pak ditë para zgjedhjeve amerikane, sondazhet në Evropë tregojnë se Kamala Harris preferohet më shumë si pretendente e ardhshme e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Për evropianët, në rast se ish presidenti amerikan Donald Trump nuk fiton zgjedhjet, do të ketë episode lune. I shohim në mënyrë më të zgjeruar të gjitha materialet e përgatitura nga Departamenti i Lajmeve, duke nisur me takimin që kryeministri Edi Rama pritet të ketë ditën e diel në datën 3 nëntor me shqiptarët të cilët jetojnë dhe punojnë në Selanik të Greqisë. Në këtë takim pritet të jenë të pranishëm 2500 persona, teksa formati do të jetë i ngjashëm me atë të New Yorkut të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Kjo është sala ku do të mbahet takimi së dielës i kryeministrit Edi Rama me shqiptarët që jetojnë e punojnë në Selanik të Greqisë. Ndryshe nga takimi i Athinës i mbajtur në stadiumin Galaxy, ky i Selanikut do të zhvillohet në sallën e madhe të hotelit Porto Palace. Televizioni Klan ka mësuar se në këtë takim pritet të marrin pjesë rreth 2500 persona. Formati do të jetë i njëjtë si takimi i mbajtur të shtunën e kaluar me emigrantët shqiptar në New York të SBA-s, ku do të flasë vetëm kryesocialist Rama, dhe më pas ai do të përgjigjet pyetjeve nga të pranishmit. Ky do të jetë takimi i dytë i Ramës me shqiptarët pas miratimit të ligjit për të drejtën e votës e emigrantëve në zgjedhjet parlamentare, të drejtë që do ta ushtrojnë atje ku jetojnë e punojnë. Sa kaq, nacionalistët grek kanë paralajmëruar se po përgatiten për një anti-miting. Ai do të udhëhiqet nga kryetari i partisë ultranacionaliste greke Dimitris Valasidis, i cili ka hedhur në rrjetet sociale edhe një foto të fletushkave me mbishkrimin Liri për Vorio e Pirin që janë bërgati për të hedhur përpara hotelit ku kryeministri Rama do të takohet me emigrantët shqiptar që punojnë prej dekadash në Greqi dhe janë integruar në shoqërinë greke. Ekipet e gazetarëve të televizionit kombëtar Klan dhe të A2CNN u lejuan të kalojnë vetëm pasi pritën 3 orë në doganën e kapshticës. Një kalim që për gazetarën e televizionit Klan Elia Zotka ngjason me një çlirim. Na mbajtën peng më shumë se 3 orë, duhet thënë që kolegët tanë që mundësojnë lidhjet live në televizionin Klan kanë prej orës 10:30 sepse ata kanë edhe pajisjet e transmetimit, ka deklaruar Zotka gjatë një lidhje që pati më herët në televizionin kombëtar Klan News. Gazetarët dhe ekipet e xhirimeve u bllokuan nga pala greke me arsyetimin se u mungonte një leje për të transmetuar dhe xhiruar në territorin grek. Pavarësisht komunikimeve dhe notës verbale të dërguar sipas kërkesës greke, emaili mes autoriteteve greke për lejimin e gazetarëve u desh mbi 4 orë për të nisur. Gazetarja Zotka raportoi se pati probleme edhe me policët kufitar grek, të cilët kërkuan që të mos xhironte në anë të telefonit. Pas lejimit të gazetarëve, duket se pasojat do t'i vuajnë shqiptarët që tentojnë të kalojnë drejt Greqisë, pasi pala greke ka nisur zvarritjen e procedurës së kontrollit të pasaportave. Ndërkohë, gazetarja raportoi se gjatë ditës sot ka pasur gjoba dhe kontrole të panumërta, kryesisht për makinat me targa shqiptare në autostradën për në Selanik. Drejtuesi politik i Partisë Socialiste për diasporën Tauland Balla vlerëson kontributin ndër vite të shoqatave shqiptare në Greqi në ruajtjen e kulturës dhe forcimin e lidhjeve mes dy vendeve. Ai ka deklaruar nga Selaniku se mësuesit që mësojnë fëmijët shqiptar në Greqi do të paguhen nga shteti shqiptar. Ministri i Shtetit për Marrëdhënien me Parlamentin Tauland Balla, njëkohësisht dhe drejtuesi politik i Partisë Socialiste për diasporën, zhvilloi një takim me drejtuesit e shoqatave shqiptare që veprojnë në Selanik.
Në takimin e zhvilluar në shtetin Shqinj, Balla foli për rëndësinë e rolit të diasporës shqiptare në ruajtjen e kulturës kombëtare, duke theksuar se shoqatat kanë ndihmuar në integrimin e bashkombasve dhe në përforcimin e lidhjeve mes dy vendeve. Se cila prej shoqatave ku ju jeni pjesë, shërben si një urë e rëndësishme lidhje, jo vetëm me institucionet shtetërore të Greqisë, por dhe si një lidhje që duhet forcuar më tej sa i përket marrëdhënies me institucionet e Shqipërisë. Balla tha se në kuadër të iniciativave ligjore të qeverisë, mësuesit që japin mësim në gjuhën shqipe në diasporë do të paguhen për kontributin e tyre, gjë e cila sipas tij është një hap i rëndësishëm për të kompensuar neglizhimin e viteve të fundit. Tani më do të kemi siç rekrutohen mësuesit në Shqipëri për çdo lloj shkolle, do të rekrutohen edhe mësuesit që do të japin gjuhën shqipe në Greqi, ku shteti shqiptar do të marrë përsipër edhe pjesën e pagesë. Drejtuesi politik i Partisë Socialiste për diasporën shprehu mirënjohje ndaj shtetit grek për mikpritjen që ka thelluar miqësinë mes Shqipërisë dhe Greqisë, ndërsa vlerësoi bashkëpunimin mes dy shteteve. Do të ndryshojmë temën e informacioneve tona dhe flasim për të tjera zhvillime. Në qytetin e Shkodrës, deputet të Partisë Demokratike, qytetarë dhe gjithashtu antarë të tjerë të opozitës kanë zhvilluar një marshim protest pas krimit me 3 viktima dhe një të plagosur që ndodhi më datën 30 tetor. Qytetarët kanë deklaruar se nuk janë aty për arsye politike, por për të mbrojtur vlerat e qytetit të tyre. Me pankartën qytetërimi është më i fortë se krimi, qytetarët e Shkodrës kanë zhvilluar një protest në formë marshimi në qendër të qytetit pas atentatit në Dobraç, i cili la si pasoi 3 viktima. Marshimi nisi nga sheshi ku ndodhet godina e bashkisë së Shkodrës, duke vejuar në pedonalin Kol Idromeno e më pas në sheshin Nën Tereza. Qytetarët mbajtën një minutë heshtje para institucionit të prefekturës. Ata shprehen se janë pjesë e këtij marshimi, jo për arsye politike, por për të mbrojtur vlerat e qytetit të tyre. Shumë shqetësuese. Edhe mua ma kanë vrarë një djalë, po këtu tani, po bën 11 vjet e këtej, krimi ka marrë për masa të frikshme. Është merë të jetosh në vendin tëmë. Mezi e kemi ndërtuar, kur i thonë, e shkatërru nga themelet. Mos me pas vrosje se kalumem një tragedit madhe, se me ikë të rritë, pa fojshem. Sot s'ka marrë për politikën, brate, sot ka marrë ngushëllim e familjeve, pa fojshme. Pjesë e këti marshimi ishin edhe eksponent të Partisë Demokratike. Sekretari i përgjithshëm i Partisë Demokratike, Flamur Noka, dhe kryetari i grupit parlamentar Gazmend Bardhi, thanë për Klan News se kryeqendra e Veriut është në kontrollin e bandave, ndërsa nuk i kursyen akuzat ndaj kryeministrit Edi Rama. Qyteti që prodhonte kulturë, që prodhonte artë, që njihej si djepi i kulturës dhe artit, sot është shëndruar nga Edi Rama dhe Ilinja si djepi i krimit të organizuar. Kjo është një protest qytetare për të shprehur mos pajtimin ton me pushtetin e madh që politika i ka dhënë krimit të organizuar. Prej mbrëmjes së 30 tetorit vijnë hetimet për gjetjen e autorëve të masakrës, por ende pa rezultat. Grupi hetimor është duke kërkuar kamerat e sigurisë në rrugën ku ndodhi ngjarja për të zbuluar detaje që mund të çojnë në zbardhjen e saj. E në lidhje me këtë ngjarje të rëndë që tronditi edhe një herë tjetër kryeqendrën e Veriut, uniformat blu kanë mundur të mësojnë se automjeti i përdorur në krim e rezulton të jetë i vjedhur në qytetin e Durrësit. Grupi hetimor po kryen veprime konkrete për të kuptuar nëse autorët e vjedhjes së makinës kanë të bëjnë me ata të vrasjes. Makina tip Range Rover që u përdor në atentatin me 3 të vrarë dhe një të plagosur në Shkodër, rezulton e vjedhur në Durrës. Policia ka mundur të zbulojë se ajo është e njëjta makinë që ishte denoncuar disa muaj më parë nga pronari i saj në qytetin bregdetar. Kjo e dhënë e përftuar nga grupi hetimor ka dalë pas kryerjes së numrit të mbetur në shasinë e mjetit që u gjeti shkrumbuar tërësisht në fshatin Golem të Shkodrës, së bashku me 2 automatik të përdorur në ngjarje. Ky informacion ka zgjeruar hetimin e policisë dhe prokurorisë së Shkodrës, që po kryen verifikime për të kuptuar nëse autorët e vjedhjes së automjetit kanë lidhje me ata të vrasjes. Hetuesit po vijojnë gjithashtu kërkimet për këtë person që shfaqet në vendin e ngjarjes pranë trupave të viktimave, Hamza Lici, Arlind Bushati.
Ai dyshohet se ka qenë në makinë me viktimat, por nuk është identifikuar ende. Grupi hetimor nuk përjashton mundësinë që ai të jetë i shumë kërkuar Ibrahim Lici. Policia është në pritje të rikuperimit të pamjeve të kamerave të sigurisë në zonë, dëvërtet të cilave rezultuan të koduara. Administrimi i tyre do të ndihmonte hetuesit për të kuptuar itinerarin e lëvizjes së vrasësve. Deri në këtë fazë, hakmarrja është pista kryesore e hetimit për zbardhjen e ngjarjes që u mori jetën Hamza Licit, Alin Bushatit dhe kalimtares Flutura Basha, dhe la të plagosur bashortin e kësajt fundit. Lufta ndaj informalitetit dhe rritja e pensioneve për të moshuarit ishin dy temat në fokus të podcastit të radhës të kreut të qeverisë shqiptare Edi Rama. Sipas tij, po hapet një korsi e re për pensionet dhe rritjen e tyre, ndërsa dhe me këtë aksion që ka nisur, qeveria nuk ka synim goditjen e biznesit. Në podcastin flasim kryeministri Edi Rama u ndal te informaliteti dhe masat që po ndërmerr qeveria për rritjen e pensioneve, ndërkohë që theksin e vuri dhe të rëndësia e fuqisë punëtore për bizneset. Investimi më i rëndësishëm është tek njeriu që ke pranë anash dhe mbrapa teje në skuadrën e biznesit tënd. Në qoftë se nuk e ke atë kapital të sigurt, të patundshëm, të palëvizshëm, të rrofshin të gjitha dekoret e të gjitha mundimet e tjera, sepse në një moment caktuar atyre të gjitha i bie vlera pikërisht se punon kjo kapital. Rama tha se me aksionin e anti-informalitetit të nisur nga qeveria në të gjithë vendin për formalizimin e tregut të punës, synimi është për të siguruar pensione dinjitoze. Kemi marrë edhe si thosh vendimin që të hapim një korsi të re për pensionet. Do fillojmë me një qasje më agresive në kuptimin pozitiv të fjalës për t'i dhënë më shumë pensionistëve, duke filluar nga bonusi i fund vitit. Kemi një plan për një rritje më domethënë se. Nga ana tjetër, kryeministri tha se qëllimi nuk është goditja e biznesit, por lufta ndaj informalitetit nuk do të ndalet dhe se si ndim do ken edhe inteligjencën artificiale. Po besoj shumë që do ecim se ka dhe një lloj sensibilizimi, duket edhe që nëse ti do që ti fshesh pagat, ke një mënyrë që ti fshesh dhe nuk është e lehtë për administratën ndatimore që të zbuloj. Ama me gjithë që kemi bëjmë me fiskalizimin, me gjithë që bëjmë me inteligjencë artificiale në fiskalizim, besoj që do kemi shumë më të lehtë, sepse nuk duam nga në tjetër të rëndojmë biznesin me kontrole, me goditje, që nga i herë shumë të herë bëjmë dëmë se sa sjellin pozitivitet. Në skemën e pensioneve janë në total 705.000 përfitues, ndërkohë që pensioni mesatar në vendin tonë është 19.000 lekë. Operatori i shpërndarjes së energjisë elektrike ka deklaruar se rritja e çmimit të bukës nga ndonjë subjekt me arsyetimin se është rritur çmimi i energjisë elektrike është abuzim. Ky institucion thotë se nuk ka rritje të çmimit të energjisë për furrat e bukës. Diferencimi bëhet vetëm për ato furra buke, të cilat janë gjithashtu edhe pasticeri dhe bar kafe. Operatori i shpërndarjes së energjisë elektrike ka sqaruar se aktualisht nuk ka asnjë rritje të çmimit të energjisë elektrike për furrat e bukës. Skema e faturimit të diferencuar për këto subjekte ka hyrë prej muajit prill dhe është përcaktuar pas dakordësisë së plot me vetë subjektet. OSHE sqaron se koncepti orarit pikë është një koncept specifik i vendosur që në vitin 2016 nga ERE. Si rrjedhoi, çdo rritje e çmimit nga subjektet e furrave të bukës është i padrejtë dhe abuziv, pasi asgjë nuk ka ndryshuar prej 1 nëntorit. Sipas OSHE, çmimet e reja të faturuara të energjisë janë vendosur në bashkëpunim me shoqatën e prodhuesve të bukës, pasticërive dhe brumrave, me qëllim aplikimin e drejtë dhe jo diskriminues të çmimeve të energjisë elektrike të furrave të bukës, të cilat tashmë ushtrojnë dhe aktivitete të kombinuara si pasticëri apo bar kafe. Nga ana tjetër, OSHE sqaron se çmimi i energjisë elektrike për furrat e bukës dhe kategoritë e bizneseve që prodhojnë bukë është i subvencionuar nga ana e shtetit, si një masë sociale për popullsinë dhe çmimi i energjisë është 7.6 lekë kilovator, ndërsa dy kategoritë e tjera që operojnë dhe si pasticëri apo bar kafe kanë çmime nga 9.5 lekë dhe 12 lekë për kilovator.
Energjia konsumuar për oraret e pikut nga ora 18 deri në orën 22 është 15% më e shtrenjtë. Para aprillit këto dy kategori faturoheshin me 14 lek për kilovatorë. Rreth 1600 subjekte faturohen nga OSHE e, prej të cilave 480 subjekte janë furra buke. 865 subjekte janë furra buke dhe pasticheri, ndërsa 222 subjekte operojnë dhe si bar kafe. Autoriteti Konkurrencës ka vendosur nën monitorim çmimin e prodhimit dhe tregtimit të bukës pas njoftimit të furrave për rritjen e çmimit. Plasim për të tjera zhvillimet të ditës, Italia do të rinisë të hënën operacionin për dërgimin në Shqipëri të emigrantëve të paligjshëm të kapur në Mesdhe. Transporti i tyre do të bëhet sërish me anijen Libra, e cila do të sjellë klandestinët fillimisht në portin e Shëngjinit dhe më pas ata do të dërgohen në Gjadër. Ashtu sikur se ishte paralajmëruar nga kryeministri italiane Giorgia Meloni, duke nisur nga e hëna, autoritetet italiane do të rinisin sërish operacionin për akomodimin e emigrantëve të paligjshëm në kampin e Gjadrit në Lezhë deri në shqyrtimin e kërkesës së tyre për azil. Corriere della Sera shkruan se anija e marinës italiane Libra do të kthehet në stacionin e saj 20 milje nga Lampedusa për të marrë refugjatët e shpëtuar në Mesdhe dhe për të sjellë më pas ata që janë të përshtatshëm në portin e Shëngjinit. Operacioni për sjelljen e tyre nga Italia në Shqipëri u bllokua pas një vendimi të gjykatës së Romës, çka detyroi autoritetet të kthenin sërish në vendin fqin 14 emigrantët që u akomoduan në kampin e Gjadrit. Në thelb, vendimi i gjykatës së Romës përcaktonte se procedura kufiri i përshpejtuar nuk mund të zbatohet për emigrantët që vijnë nga vende të tjera që konsiderohen të sigurt vetëm nga Italia dhe jo nga legjislacioni evropian. Në këto kushte, qeveria Meloni miratoi një dekret duke përditësuar listën e vendeve të sigurta, duke i dhënë zgjidhje bllokimit të operacioneve për sjelljen e emigrantëve ilegal. Dekret ky, që gjykata e Bolonjës e ka dërguar për interpretim në gjykatën evropiane të drejtësisë, pasi pretendon se kriteret e përdorura nga qeveria në përcaktimin e një vendi të sigurt bien ndesh me ligjet e Bashkimit Evropian. Deri tani, autoritetet ende nuk e kanë bërë zyrtare numrin e emigrantëve që pritet të mbërrin në tokën shqiptare e që më pas do t'i nënshtrohen kontrolleve dhe procedurave për të fituar statusin e azilantit nga shteti italian, procedurë kjo që zgjat deri në 30 ditë. Gjashtë pedagog të Universitetit e Elbasanit janë arrestuar dhe një tjetër është në kërkim nga policia. Ata kanë kaluar në provime në mënyrë të parregullt një studente 31 vjeçare. Në pranga ka rënë edhe sekseri 59 vjeçar i cili merrte parat nga kjo studente. Rënduhet pozita për pedagogët e Universitetit Aleksandër Gjuvani të Elbasanit të cilët u akuzuan për korrupsion. Prokuroria ka ngritur për ta edhe akuzën e shpërdorimit të detyrës dhe pas procedimit, 6 prej pedagogëve janë arrestuar, ndërsa një tjetër është shpallur në kërkim. Sipas policisë, pedagogët e arrestuar jepnin mësim në Fakultetin e Shkencave të Edukimit, ndërsa veç të prangosurve në kërkim është shpallur edhe Edlira Gugu. Po ashtu Blut kanë arrestuar edhe personin i cili ka patur rolin e sekserit, bëhet fjalë për Gazment Hodajn, i cili ka një lokal pranë këtij fakulteti dhe bënte lidhjen me studentëve e pedagogëve. Nga kontrollet e ushtruara nga policia brenda fakultetit, u gjetën prova duke rënduar pozitën e pedagogëve. Nga hetimet mësohet se antarët e stafit pedagogjik kishin kaluar në provime një studente 31 vjeçare, ndërsa kjo e fundit kishte dhënë para. Arestimi i pedagogëve në Elbasan u bë pas një hetimi disa mujor nga prokuroria. Policia e Tiranës ka arrestuar një 41 vjeçar i cili akuzohet për vrasje të mbetur në tentativë. Mandi Qorri akuzohet se goditi disa herë me thik eri drizën në zonën e Ysberishtit, ngjarje ndodhur në 19 shtator të këtij viti. Ndalimi i tij u bë nga shërbimet e komisariatit numër 6 pasi gjykata e ka caktuar në mungesë masën e sigurimit personal arrest me burg për vrasje të mbetur në tentativë dhe prodhim e mbajtje pa leje e armëve të ftohta. Policia ka vënë në pranga dy autorët e dyshuar të zjarvënjes në automjetet e Sabahudin Hoxhës, ngjarje e ndodhur në orët e para të mëngjesit të 30 tetorit në lagjen Kongresi i Përmetit të Shkodrës. Në pranga ran vëllezërit Elvis dhe Klevis Serraj, 19 dhe 20 vjeç, të cilët mësohet se janë porositur për të djegur dy makinat. Kto që po ndiqni në ekran janë edhe pamjet nga momenti kur vëllezërit u vënë flakën automjeteve.
Si pas policisë, zjarmëni është porositur nga 37-vjeçari Gjekson Pusi, i cili është shpalur në kërkim. Si pas burimeve, ai është person me precedent penal, i dënuar më parë për disa grabitje dhe vjedhje. Gjatë kontrollit në banesën e dy vëllezërve, përveç veshjeve dhe bicikletës së përdorur gjatë vendosjes së zjarrit, u gjetën dhe u sekuestruan në cilësinë e provës materiale një armë zjarri automatike, një sasi lëndë narkotike kanabis dhe 18 aparat celular. Dy të plagosur rënd dhe një automjet i djegur është bilanci i tre aksidenteve të regjistruara të shtunën në Fier dhe në Lushnje. Ngjarje rrugore ndodhen në fshatin Vajkan dhe Çukas. Tre aksidente u regjistruan pas ditën e të shtunës në qytetin e Fierit dhe të Lushnjës, duke shkaktuar plagosen e dy personave. Përplasja e parë ndolli rreth orës 13:30 në aksin rrugor Fier-Vajkan, ku një automjet tip Renault u përplas me një motor. Sipas goditjes, mbeti i lënduar drejtuesi i motomjetit, një 21-vjeçar i cili u dërguar në spital në gjendje të rëndë për jetën. Shoferi i makinës u shoqërua nga policia për veprimet e mëtejshme. Aksidenti i dytë u shkaktua në fshatin Çukas të Lushnjës, ku Rudin Lila, i cili po lëvizte me mjetin tip Benz, përplasë një 60-vjeçar. Rreth orës 16, Veli Mara po lëvizte me motor, por ka ndaluar dhe ka tentuar të kalojmë në këmbë rrugën, kur është përplasur nga makina. I plagosuri u dërguar në spital në gjendje të rëndë për jetën, ndërsa shoferi u shoqërua nga policia. Ngjarja e tretë ndodhi po në fshatin Çukas në aksin rrugor Lushnjë-Berat rreth orës 18. Një automjet tip Benz shpërtheu në flak sapo goditi nga pas një automjet tip Peugeot. Pas përplasjes drejtuesit e mjeteve dolin menjëherë pa lëndime. Për të shuar flakët u desh ndërhyrja e shërbimit zjarfikës. Fundjava e parë e nëntorit ka populluar plazhet e vijës bregdetare të Durrësit. Qytetarët e kanë shfrytzuar motin me diell, jo vetëm për shëtitje, por gjithashtu edhe për t'u larë në det, teksa nuk kanë munguar as turistët e huaj. Jemi në nëntor, por bregdeti Adriatikut është i mbushur me pushues. Kjo fundjavë muajit fundit të vjeshtës, me mot me diell e temperaturat larta, bëri që qytetarët i drejtoheshin detit. Temperaturat e larta në këtë fillim nëntori kanë bërë që plazhet e Durrësit të zhndërrohen në një ndër destinacionet më të preferuar për të kaluar fundjavën, ku vendas dhe të huaj po shijojnë detin dhe rrezet e diellit. Pushuesit vlerësojnë ditët e ngrohta në këtë periudhë dhe qetësinë në bregdet. Dini shpesh për ditë. Shoh që ka ende pushues të huaj që frekuentojnë Durrësin dhe që... Po, ka plot. Më shumë zera të huaj të gjojmë se shqiptarë. Po dalim për qepin tonë, gjiro, koha beharë, shumë mirës. Gjimë e shpesh këti? Dalim, pa qenë koha mirë, kemi dalë. Nuk mungojnë as turistët e huaj. Nature of Albania. Natura shqiptare është shumë e bukur, qytetet nuk janë shumë të zhurmshme. Njerëzit janë shumë të dashur dhe pa tjetër që do t'u sugjerojmë miqve tanë. Qyteti Durrësit është zgjedhur këtë vit edhe gjatë muajve të vjeshtës, ndikuar edhe nga kushtet e mira të motit. Nuk janë vetëm vizitor vendas dhe nga rajoni, por edhe turist të ardhur nga shtete të ndryshme. Në Vlorë vijon puna për ndërtimin e lungomare 3, e cila shtrihet përgjatë zonës së radhimës. Kryeministri Edi Rama ka shpërndar disa foto nga pamja që ka marrë via bregdetare, ku janë ndërtuar bankinat që ndikojnë në zgjerimin e plazheve për mes riorientimit të valve të ujit. Kreu i qeverisë ka bërë të ditur gjithashtu se ndërkohë po ndërtohet shëtitoria buzrrugës, si edhe po hapet traseja e një bajpasi mbi hotelet dhe restorantet në radhim për të bërë të mundur që rruga aktuale automobilistike të kthehet në pedonale turistike. Investim strategjik zotron hapësirën e turizmit cilësor të Vlorës dhe krijon kushtet optimale për vijimin me lungomaren 4 në zonën e Orikomit, duke e bërë Vlorën qytetin bregdetar me shëtetetoren më të gjatë në mesdhe, ka mbyllur mesazhin e tij kreu i qeverisë.
Puna po vion merit me të shpejta edhe në lotin 4 të unazës së madhe që kalon në zonën e Shkozës. Zëvendës kryeministria, njëherësh ministre infrastrukturës dhe energjisë Belinda Balluku ka publikuar pamje të kantierit ku sipasaj puna vion pa u ndalur dhe se deri më tani në këtë lot është realizuar 80% e punimeve. Ky ka qenë një nga segmentet më të vështira të unazës së madhe të Tiranës edhe për shkak të një numri të lartë ndërtime shpaleje, ndërkohë që është ndërtuar edhe një urrë rreth 420 metra për të ardhur në të njëjtin nivel me lot 3. Puna në unazën e madhe të Tiranës, një segment prej 27 km, do të lidhë kryeqytetin me të gjithë rrugët dalse kombëtare dhe pritet të përfundoj në fund të këtij viti. Kryetari i Bashkisë së Tiranës Erjon Veliaj ka inspektuar punimet që po bëhen për ndërtimin e teatrit të ri kombëtar. Ai ka deklaruar se ky institucion do të jetë i ngjashëm me ata të gjithë Evropës dhe do të mirpres artistët dhe publikun siç i ka hije. Ndër të tjera, Veliaj ka deklaruar se vendi ecën përpara vetëm duke parë nga ardhmja. Puna për teatrin e ri po ecën me ritme të shpejta, teksa pritet që brenda vitit 2025 të përfundojë si ndërtim. Kështu tha kryebashkiaku Erjon Veliaj gjatë inspektimit të punimeve. Duam vërtet ta kthejmë vitin tjetër, edhe teatrin që të paktën si ndërtesë do të mbarojë vitin tjetër në një histori suksesi. Duam që viti ku Tirana të jetë kryeqyteti evropian mes dhjetari kulturës, të jetë vërtet viti ku Tirana të shkëlqejë siç ka qenë me titujt e tjerë. Dhe fakti që kemi një titull të dedikuar vetëm ndaj kulturës, ku do të kemi të gjithë trupat e MSD-ut që do të vinë në Tiranë, na jep një mundësi që bashkë me Ministrinë e Kulturës, bashkë me Teatrin Kombëtar edhe Bashkinë e Tiranës që të tregojmë më të mirën tonë. Veliaj nënvizoi se teatri i ri po ndërtohet për 100 vitet e ardhshme. Sa më shumë afrohemi drejt Bashkimit Evropian të asaj që është vizioni Shqipëria 2030, aq më shumë duhet të europianizohet çdo hapësirë. Kështu që dhe pjesa e teatrit, pavarësisht se gjithmonë do ketë debate për ndryshimet gjithmonë provokojnë një diskutim publik, unë besoj që në finalin e duhet marrin vendime. Dhe duhet i kemi teatrit njësoj siç ka Bashkimi Evropian, më herët kondicionuar në verë edhe me ngroje në dimër. Kjo do të thotë që të bëjmë një teatr për 100 vitet e ardhshme, jo për 100 vitet e shkuara. Kryetari i Bashkisë së Tiranës gjatë vizitës në këtë kantier ishte i shoqëruar nga drejtori i Teatrit Kombëtar Altin Basha dhe një grup kritikësh, drejtor teatrosh dhe gazetar nga vende të ndryshme të Evropës. Në dushk të Lushnjës është zhvilluar festa e ullirit, prodhuesit kanë ekspozuar në një panajir prodhimet e tyre. Është koha e prodhimit të vajit, ulliri këtë vit ishte i mbarë dhe kultivuesit janë të kënaqur. E pikërisht në këtë periudhë, në fshatin dushk të Lushnjës u zhvillua festa e ullirit. Banor të zonës ekspozua në një panajir prodhimet e tyre. Ne arrim diku tek 2 kuintale gjys me 3 kuintale vaj. Dhe keni pasaj edhe pjesën e kripurit, në një moment ne nuk e shesim atë, edhe ajo e transportojmë dhe bëjmë dhe vajë. Neve kemi 25 vite që kultivojmë zonën e ullirit në zonën e dushkut. E kemi mbjellur vetë, rritur vetë dhe tani i marrim prodhimin. Jemi të kënaqur nga prodhimi sepse i shërbejmë. Prodhimi vajt është i kënaqshëm, por megjithatë prodhuesit ankohen për mungesën e tregut. A rinë të shitet e gjithë kjo sasë? Kjo, me thënë drejtën, edhe nuk shitet, por ky vit që ose viti i ardhshëm do ta zerë edhe këtë vaj, sepse tregu mungon. Panajire të tilla të zhvilluara nga autoritetet lokale kanë si synim promovimin e zonës. Këto festa lokale që ne i kemi nisur në çdo njësi administrative janë patjetër për të promovuar zonën, për të promovuar pamjet piktoreske që ne kemi, por patjetër edhe punën, por edhe kulinarinë e kësaj zone. Në fshatin Dushk të Lushnjës janë të kultivuara me ullin rreth 400 hektar, në një prodhim që shkon deri në 300 ton vaj. Do të shkojmë në Kosovë me informacionet tona, ku vetëm gjatë një viti janë regjistruar 45 sulme ndaj gazetarve. Asociacioni gazetarve atje i bën thirrje drejtësisë të shqyrtoj me prioritet denoncimet që shkojnë nga media.
Një pajisje gjurmuese është gjetur në veturën e gazetarit Vebe Kajtazi këtë javë. Policia dhe prokuroria është duke hetuar rastin. Ky është vetëm një nga 10 rastet e paraqitura të gazetarëve në Asociacionin e Gazetarëve të Kosovës për sulme dhe kërcënime ndaj tyre. Gjatë këtij viti janë regjistruar 45 sulme ndaj gazetarëve, duke e bërë këtë vit më të dhunshëm në historinë e mediave në Kosovë. Në ditën ndërkombëtare për të dhënë fund pandëshkueshmërisë së krimeve kundër gazetarëve, Asociacioni i Gazetarëve të Kosovës bën që lëndët e gazetarëve të trajtohen me prioritet. Akoma ne nuk kemi parë përparim në identifikimin e ndëshkimit të rasteve ndaj gazetarëve në bazë të profesionit si dhe punonjësve të medial. Të mos ketë ndëshkueshmëri me gjoba simbolike si shka ndodhë shpeshar që kemi rastis të dënohen sulmusit me 200 euro. AGK-ja nuk ka të dhëna të sakta se sa lënd të gazetarëve po trajtohen në gjykata. E dim që gjykata dhe prokuroria nuk është që i klasifikojnë lëndët në bazë të profesionit, gjë që paraqet problem po ashtu edhe për neve si asociacion për shkak se nuk e kemi pranë numrin e sakt të lëndëve të gazetarëve që janë në gjykata. Në raportin e fundit të progresit për Kosovën të Komisionit Evropian, thuhet se ka për septembër përpjekje të qeverisë për të ushtruar kontroll në media. Plasim tani për informacionet nga bota, bilanci i viktimave në Spanjë ka arritur në të paktën 211 persona. Kryeministri Pedro Sanchez ka urdhëruar angazhimin e 10.000 ushtarëve dhe policëve në rajonin e Valencias. Këta të fundit po ndihmohen në terren edhe nga mira vullnetar. Mira vullnetar të gjithë moshave dhe komësive të ndryshme u mblodhën në rajonin lindor të Spanjës në Valencia për të ndihmuar njerëzit e prekur nga përmbytjet. Bilanci deri tanishëm nga përmbytjet ka arritur në të paktën 211. Në këtë fatkesi janë solidarizuar shumë njerëz për të ndihmuar vendin në goditur nga moti i keq. Së bashku me traktorët dhe zjarfikësit, vullnetarët po largojnë makinat që janë shpërndarë nëpër rrugë. Ne duhet të heqim makinat, të pastrojmë mbeturinat dhe të sillim disa organizate këtu në qytet, sepse është një rrëmuj dhe jemi braktisur. Askush nuk ka ardhur nga autoritetet të na ndihmojë. Një alarm i ri për mot të keq është dhënë në ishujt Baleare, Katalonjë dhe Valencia. Ushqirat vazhdojnë edhe gjatë fundjavës. Kryeministri i Spanjës Pedro Sanchez ka urdhëruar angazhimin e 5.000 ushtarëve shtesë dhe 5.000 policëve në rajonin e Valencias. Qeveria federale në Madrid është përballur me kritika sepse nuk ka mobilizuar ushtrinë në kohën e duhur dhe ka refuzuar një ofertë qeverisë franceze për të dërguar 200 zjarfikës. Në Georgia, më shumë se gjysme Amerikanve kanë hedhur tashmë votën e tyre. Kjo pjesëmarrje e lartë në votimet e hershme shihet nga republikanët si një mbështetje për ish presidentin Amerikan Donald Trump. Në ditën e fundit të votimit të parakoshëm në Georgia, më shumë se gjysme Amerikanve kanë hedhur votën. Në konten e Vogel Towns, më shumë se 70% e 12.000 votuesve të regjistruar kanë hedhur votën e tyre, gjë që mund të rezultojë të jetë një lajm i mirë për republikanin Donald Trump. Në vitin 2020, amerikanët e mbështetën Trumpin me 80.1%, ndaj Joe Biden dhe republikanët vendas shpresojnë se një pjesëmarrje e madhe në votimet e hershme mund të jetë një shenjë si një fitore në Georgia do ta kthejë atë në shtëpinë e bardhë. Sarah Hay Wood tha se nuk ishte votuar kur në zgjedhjet presidenciale në jetën e saj. Unë jam 79 vjeç, është hera e parë që kam votuar ndonjëherë në një zgjedhje presidenciale dhe kam votuar për Trump, sepse ai është për këtë punë. Për votues të tjerë, zgjedhjet presidenciale duhet t'i shërbejnë amerikanëve të ngrenë zërin e tyre. Mendoj se është e rëndësishme që të votojmë herët, sepse kjo tregon se ne jemi këtu. Ne duam të dëgjohet zëri ynë për të dhënë mesazhin se jemi serioz për atë që do të drejtojë SBA-n. Sondazhet e fundit në Georgia tregojnë një gardë të ngushtë midis dy kandidatëve, edhe pse Trump gëzon avantazh. Deri më tani kanë votuar më shumë se 70 milion njerëz. Si pas një sondajit të kryer nga firma britanike e kërkimit YouGov, 7 shtete perëndimore evropiane kanë preferuar Kamala Harris si presidentin e ardhshme të SBA-s. Për evropianët, në rast se ish presidenti amerikan Donald Trump nuk fiton zgjedhjet, do të ketë episode dhune.
Për europianët, një fitore e zëvendës presidentes demokrate Kamala Harris do të bënte historinë, ku efektet do të ndihen kudo në botë. Në një sondazh të kryer nga firma britanike e kërkimit YouGov, tregon se 7 shtete perëndimore europiane preferojnë Kamala Harris. Lista kryesohet me Danimarkën, ku rreth 81% e danezëve dëshirojnë që zëvendës presidentja demokrate të fitojë. Në Itali, 46% e italianëve të anketuar mbështesin zëvendës presidenten amerikane, në krahasim me ish-presidentin amerikan Donald Trump, ku përkraja ndaj tij është 24%. Në Britaninë e Madhe, 61% thonë se duan që Kamala Harris të triumfojë, krahasuar me 16% për rivalin e saj republikan. Jo vetëm kaq, por nisur nga sondazhi, europianët janë pyetur edhe për pasojat që do të ketë nëse njëri prej kandidatëve fiton. Sipas tyre, europianët perëndimor presin dhunë në rast se Harris fiton zgjedhjet presidenciale të vitit 2024 në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Shumica të anketuarve në këtë sondazh mendojnë se do të ketë padyshim dhunë nga mbështetësit e Donald Trump nëse nuk zgjidhet president. Pas ngjarjeve të 6 janarit 2021, ku mbështetësit e Trump sulmuan ndërtesën e Kapitolit, ka patur shqetësime të mëdha se SBA-ja mund të përfshihet nga kaosi dhe trazirat. Grupi militant i Hezbollahut ka shënjestruar vendbanimet në Izraelin qendror duke plagosur disa persona, ndërsa Shtetet e Bashkuara kanë njoftuar se do të vendosen më shumë mjete ushtarake në lindjen e mesme. Raketat e lëshuara nga Libani plagosën disa persona në Izraelin qendror të shtunën, ku njëra prej tyre goditi një shtëpi. Sirenat e sulmit ajror u dëgjuan në Izraelin Verior. Grupi armatosor libanez ka bërë të ditur se luftëtarët e tij qëlluan gjithashtu me raketa disa vendbanime në Golan, si edhe shënjestruan një bazë të inteligjencës izraelite pranë Tel Avivit. Nga ana tjetër, ushtria izraelite ka konfirmuar se ka vrarë dy komandantë e Hezbollahut në zonën e Tiros. Në Gazën Veriore raportohet se 84 palestinezë, duke përfshirë më shumë se 50 fëmijë, humbën jetën nga dy sulma ajrore izraelite. Kryeministri izraelit Benjamin Netanyahu tha se përparësia e tij është siguria pavarësisht çdo presioni. Nga ana tjetër, Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë njoftuar se do të vendosin më shumë mjete luftarake në lindjen e mesme, duke përfshirë luftanie, avion luftarak dhe avion bombardues me rreze të gjatë. Nëse Irani, partnerët e tij përdorin këtë moment duke synuar personelin ose interesat amerikane në rajon, Shtetet e Bashkuara do të marrin çdo mas të nevojshme për të mbrojtur popullin, tha në një deklaratë zëdhënës i Pentagonit General Major Patrick Ryder. With Israeli Minister of Defense Gallant to discuss. Partia Konservatore e Britanisë ka zgjedhur Kemi Badenoch si udhëheqsen e saj të re, duke u bërë gruaja e parë me ngjyrë që drejton një parti të madhe politike në Britaninë e Madhe. Ajo pason ish kryeministrin Rishi Sunak. Kemi Badenoch ka fituar garën për liderin e Partisë Konservatore, duke u bërë gruaja e parë me ngjyrë që drejton një parti politike në Britaninë e Madhe. Badenoch mundi Robert Jenrick në një votim me safro 100.000 antarëve të Partisë së Qendrës së Djathtë. 44-vjeçarja zëvendëson Rishi Sunak, udhëheqja të cilit të rezultoi në performancën më të dobët pas humbjes së zgjedhjeve në korrik të këtij viti. Udhëheqja e re përballet me sfidën e krijimit të një imazhi tjetër për partinë pas viteve të ndarjes dhe paqëndrueshmërisë ekonomike. Kemi Badenoch synon të sjellë përsëri në pushtet konservatorët deri në zgjedhjet e ardhshme që priten në vitin 2029. The task that stands before us is tough. Detyra që qëndron para nesh është e vështirë, por përgjegjësia jonë e parë si opozitë është të kërkojmë llogari nga kjo qeveri laboriste. E dyta, jo më pak e rëndësishme, është të përgatitemi gjatë viteve të ardhshme për qeverinë. Badenoch shërbeu si sekretare e biznesit në qeverinë e mëparshme konservatore. Ish inxhinierja ka premtuar një ekonomi me taksa të ulta dhe me treg të lirë. Gara leadershipit konservator zgjati më shumë se 3 muaj. Megjithatë, konservatorët kanë humbur gjithashtu shumë votues ndaj laboristëve dhe liberal demokratëve të qendrës. Në Durrës është shfaqur komedia Kujdes nga miku. Historia dhe loja e aktorëve shkaktoi mjaft të qeshura tek publiku i pranishëm në sallë. Kujdes nga miku ishte komedia që u ngjit në skenën e teatrit Aleksandër Mojsiu në Durrës. Shfaqja erdhi me regji të Armand Borës, ndërsa për publikun erdhi një histori e veçantë që shkaktoi mjaft të qeshura e emocione. Mikpritja nga Ardarsit Dursak ishte veçantë. Është një komedi e cila trajton temat familjes,
Padyshim që edhe familja shqiptare ka ato krizat e saj dhe kjo është një komedi që sjell këto problematika, padyshim me gjuhën e humorit. Aktorët ndihen të lumtur që sollën humor me shfaqjen e tyre. Po është një komedi që është plot situata dhe publiku shqiptar ka vërtetuar gjithnjë më shumë që është shumë i apasionuar mbas komedive, mbase prej korave të trazuara që përjetojmë, se jemi popull që kemi nevojë të qeshim. Kështu që suksesi dhe e qeshur në këtë shfaqje është garantuar. Personazhi im është një familjar i rregullt, pavese, i cili me ndëshmërinë e tij bie pre e mikut të tij. Dhe pastaj situata zhvillohet midis keq kuptimeve, se gjithë komeditë e ndërtuara midis keq kuptimeve dhe situatave janë. Për mua është hera e parë që unë vi në teatrin e Durrësit. Çuditërisht nuk e di pse nuk kam pasur asnjë shfaqje në Durrës. Gjitha qytetet kam qenë, se di pse më ka shpëtuar Durrësi. Durrës kam marrë vetëm për të bërë plazhin. Kujdes nga miku ishte komedia e radhës që u shfaq në Durrës, ndërsa kalendari është i pasur edhe për javët në vim. Çiklistë nga shtete të ndryshme po zbulojnë Shqipërinë, ata u bën pjesë një turi në disa qytete të vendit tonë, ndërsa kanë shijuar edhe Rivierën Shqiptare. Çdo vit një numër i madh çiklistësh nga Gjermania zgjedhin të eksplorojnë Shqipërinë me një itinerar që përfshin dalesa të shumta në jug të vendit, duke nisur nga kryeqyteti dhe që kulmon në qytetin bregdetar të Vlorës. Ky tur përfshin edhe turist nga vende të tjera, si Kanadaja, të cilët kanë zbuluar për herë të parë bukuritë natyrore dhe historike të vendit tonë. Jam nga Kanadaja, nuk kisha lexuar ndonjëherë për Shqipërinë, por ky vend është i mahnitshëm, fantastik. Është hera parë për mua në këtë tur për ciklistët. Është absolutisht fantastike. Jam nga Kosova, jam shqiptar i Kosovës, edhe ka ca vite që mjena me këto tani në Shqipëri, kam derin të kjo tregoj këtyre se ca vendi bukur është dhe ca njerëz mirë. Me itinerare të menduara për të shfrytëzuar maksimalisht atraksionet turistike dhe natyrore të vendit, Gëzim Tarko, udhëfyesi kryesor dhe një ndër organizatorët e turit, ndan me ne detajet e udhëtimit dhe arsyet se pse ky është një nga turet më të kërkuara çdo vit. Ne nisemi nga Tirana, bëjmë liçenin e Horit, Pogadec, pastaj zbresim në Luginën National Park. Në Vjosatal, pasat ndaj bëjmë Rivierën, nga Saranda, vim në Vlorë, shkojmë për Beratë për Tiranë. Vlora apo tërhe gjithnjë e më shumë turista apasionuar pas aventurave dhe eksplorimit të natyrës, këto ture vjeshtore janë një promovimi rëndësishëm për bukuritë e fshehura të Shqipërisë dhe po ndihmon që vendi të bëhet gjithnjë e më i njohur si destinacion për turizëm alternativ. Ashtu si që thamë dhe në nisje të këti edicion informativ, nisi si një udhëtimi zakont rruga e gazetarve shqiptarë që do të ndjekin kryeministrin Edi Rama në aktivitetin e Selaniku drejt Greqisë, por ky normalitet ka zgjatur vetëm deri në pikën e kalimit kufitar të kapshticës, aty ku ata u detyruan të presin për 3 orë. Të gjitha detajet na i përcjell në një komunikim të drejtë për drejtë kolegja e televizionit Klan Elia Zotka, me të cilën do të lidhem tani. Elia, cila ishte përballja e parë midis stafit të gazetarëve shqiptar në pikën e kalimit kufitar me palën greke dhe çfarë u than ata? Atëherë besi, ne qëndruam më shumë se 3 orë aty për të sqaruar me autoritetet e pikës kufitare greke në kapshticë. Na kërkua një dokument i posaçëm i lëshuar nga Ministria Punëve të Jashtme të Greqisë. Pra, një notë verbale që autoritetet e Ministrisë Punëve të Jashtme të Shqipërisë duhet ja kishin nisur paraprakisht autoriteteve të Ministrisë Punëve të Jashtme greke, gjë që është e paprecedentë. Unë kam udhëtuar dhe herë të tjera drejt territorit të Greqisë si pjesë e një delegacioni apo edhe privatisht nga televizioni Klan dhe nuk është kërkuar asnjëherë një leje posaçme. Ne na kanë mjaftuar gjithmonë në fakt edhe sot ishin pajisur me gjithë dokumentacionet e lëshuar nga televizioni për gjitha pajisjet që dispononim dhe ishte pa kuptim. Ne u informuam në fakt më përpara se të mbrinim pikën kufitare që kishte një bllokim tillë sepse kolegët tanë të transmetimeve direkte kishim mbritur në kapshticë rreth orës 10:30, ne kemi mbritur më vonë, kemi mbritur rreth orës 2 atje,
me orën lokale në Shqipëri dhe kemi dal prej andej me orën, në orën 6 me orën lokale greke, pra më shumë se 3 orë kemi qëndruar atje. E njoftova konsulen ton në Selanik për këtë penges, dhe ajo na njoftoi që më njëherë do të niste procedurat për të hartuar autorizimin e kërkuar dhe për t'ua dërguar autoriteteve greke. E mirë kuptonim që sot është një ditë pushimi. Po. Edhe për autoritetet e Ministrisë Punëve të Jashtme të Greqisë, dhe prisim të kishte një vonesë maksimumi rreth 60 minuta. Por nuk ndodhi kështu. U desh më shumë se 3 orë që të emaili të dërgohej nga zyrat e Ministrisë Punëve të Jashtme të Greqisë drejt pikës kufitare të Kapshticës dhe ne në pritje qëndruam atje në temperaturat që nuk ishin as pak të favorshme, edhe që janë të tilla edhe më të ulta edhe në moment që ne po komunikojmë, kështu që besoj duhet mirë kuptoni edhe dritjen e zërit. Vetëm vjen nga temperaturat e ulta. Po, vetëm thjesht Elia për të kuptuar, cila ishte për te faktit, pra për te refuzimi që u erdhi, cila ishte sjellja? Ishte sjellje arrogante edhe e sportelistëve në pikën e kalimit kufitar të Kapshticës, pra kuptohej që nuk ishte një situatë, po themi, miqësore ose normale. Nuk dua ta abuzoj. Jo, nuk duhet ta abuzoj me këtë pjesën. Nuk ishte komunikim arrogant, ishte një komunikim normal. Na u tha që kjo është procedura që ne kërkojmë, kështu që duhet prisni derisa ne të na jepet autorizimi nga prorët tanë që ju të kalonin. Por më pas, kur ne filluam të transmetonim përmes telefonëve, sepse kamrat nuk na u lejuan që t'i nxirrim nga makina, të bënim lidhje tona me televizionin Klan, apo kolegja ime A2 CNN-it me televizionin A2 CNN, në ato moment u ngrit nervozizmi, duhet thënë, dhe dolën disa nga punojësit dhe na kërkuan llogari në greqisht. Kur i kërkuam që të flisnin në anglisht, ose nëse dinin shqip, atëre u të roqëm, por vazhdonin të flisnin në greqisht. Nuk di ta them, unë nuk flas asnjë fjalë greqisht, ose më mirë vetëm ato përshëndetjet e zakonshme. Po. Por na u dha dhe një opsion i tillë, duhet thënë, Besi, që ne mund të linim kamerat aty dhe mund të udhëtonim si qytetar të lirë, por nuk e pranuam të sepse u bëm të qartë që në fillim që ne jemi një grup xhirimi i një televizioni publik kombëtar në Shqipëri dhe kemi ardhur me një arsye për të ndjekur aktivitetin e kryeministrit Edi Rama. E qartë. Në momentin që nuk pranuam, vazhduam të qëndronim derisa erdhi autorizimi shumë pritur. Edhe ne, tani në këto momente që po flasim, jemi duke folur nga autostrada që lidh Kapshticën me Selanikun, një rrugë që duhet të ishte bërë në më pak se 6 orë nga Tirana, edhe që për ne u bë zjati kaq shumë edhe vazhdojmë, ende nuk kemi mbritur në Selanik. Elia, a u reflektua kjo situatë që ndodhi me gazetarët shqiptar edhe tek qytetarët e thjesht, po themi, të cilët e kanë punë të përditshme ose që luan të kalonin sot në pikën e kalimit kufitar të Kapshticës, pra çfarë problematika ashtu, cila ishte sjellja që patën pjesa greke me ta? Deri në momentin që ne shkuam edhe qëndruam gati afro 2 orë aty dhe kur ende nuk i kishim ndezur celularet për bërë lidhje direkte, lëvizja ishte më se normale, madje unë nuk e kam parë ndonjëherë kaq bosh pikën kufitare të Kapshticës, ishte lëvizje shumë minimale, shumë pak makina qarkullonin nga të dyja anët dhe nuk ishte asnjë pengesë, përkundraz, procedoi shumë shpejt. Në momentin që u rrit nervozizmi për shkak se ne po tregonim realitetin ku po ndodheshim ne si gazetar, atëherë filloi të reflektohet edhe tek qytetarët, sepse filluan që të zgjatej procedura e kontrollit të pasaportës, madje u ngrit nervozizmi edhe nga ana e qytetarëve shqiptar, sepse pretendonin se ishim ne shkaktarët dhe ne duhet rrinim urt, but, nuk duhet xhironim edhe nuk duhet flisnim. Por më pas besoj që vazhdoi në mënyrë normale. E kuptoj. Nuk kishte më probleme. Elia, sepse pengesa që ishim ne u hoq. E kuptoj. Elia, duke mirë kuptuar gjithë situatën e sotme dhe gjithashtu edhe situatën aktuale dhe temperaturat e ulta, me 30 sekonda çfarë pritet nesër në takimin e kreut të qeverisë shqiptare ose më saktë të kreut të Partisë Socialiste Edi Rama me bashkëdetarët që jetojnë dhe punojnë në Selanik të Greqisë? Po, ky është një takim i Krye Socialistit Edi Rama, tani që ka kaluar edhe ka hyrë në fuqi vota e emigrantëve shqiptarët që jetojnë në Greqi, por dhe në gjithë diasporën shqiptare do të mund të votojnë nga vendet ku ata jetojnë. Krye Socialisti
ka nisur këtë tur takimesh për t'ju kërkuar atyre votën, për të vazhduar dhe për të marrë një mandat katër, sepse objektivi i tij, siç Rama ka deklaruar, është që ta çojë Shqipërinë në bashkimin ta bëjë anëtare, ta uli në truezën e Unionit Evropian brenda 2029-s, pra në fundin e mandatit të tij të katërt. Takimi do të jetë një format i ngjashëm ai me atë të Shteteve Bashkuara të Amerikës, që u zhvillua javën e shkuar, pra do të jetë një takim më i ngushtë se ai që kemi parë në Athinë apo në Milano në muajin maj. Do të priten rreth 2500 të pranishëm që do të jenë ulur në sallën që do të organizohet ky takim. Dhe do ketë edhe do kthehet në formën e një bashkëbisedimi, kryeministri Psoçi do presi pyetje nga ta dhe do t'ju japë përgjigje gjithë shqetësimeve, kërkesave, pyetjeve të tyre. Ndërkohë që ajo që dim tashmë është edhe një anti-meeting që do zhvillohet përpara hotelit ku do të zhvillohet takimi. Nga ultranacionalistët grek kanë bërë publik edhe faktin që do të hedhin broshura Liri Vorjo e Pirit. Kjo është situata që dim tani, pa mbritur ende në Selanik. Kur në mbrim, besoj që do mësojmë edhe më shumë. E qartë, dhe sigurisht do të ndajmë bashkë me shikuesit. Faleminderit Elia Zotka për gjitha informacionet që na raportuat dhe siç e thash, mi kuptojmë gjithë situatën që kanë kaluar kolegët sot. Ishim me kolegën e televizionit Klan Elia Zotka, e cila na bashkua në këtë komunikim të drejtë për drejtë për të dhënë gjitha detajet e asaj që është cilësuar si një skandal në fakt për shkak të bllokimit që grupet kanë patur pikërisht gjatë ditës së sotme rrugës për të ndjekur një aktivitet normal të kreut të Partisë Socialiste në Selanik. Ne ndahemi vetëm për momentin, rikthehemi në orën 20 me të tjera zhvillime që ndroni në Klan News.